E nderuar kryetare, para 20 ditë dënohem pa asnjë lloj motivi nga ju. Kam ardhur në zyren e grupit parlamentar Partisë Socialiste edhe kam kërkuar kryetarit, që ku është aty. E kam pasur edhe koleg dikur, i thash, a ka mundësi me mban motivin e dënimit? Këtë me të mpa, të lutem, i thash, ma jep. Qëse një deputet dënohet 20 ditë, 60 ditë, pas një lloj motivi, pas një lloj ligji, tu shkel rregulloren, tu shkel kushtetutën, kjo është fatkeqësi. Unë këtu në këtë grup, unë nuk mundem me thanë, me përjashtuat të gjithë dhe me bëha të barabartë. Jo, jo, ka të mirë sa dush deputet. Por absolutisht, në një parlament tillë, ti nuk mundesh me pas qetësi, qofse nuk shkelet rregulloria e këtij parlamenti. Qofse ju vazhdoni me forcën e unit, absolutisht vazhdoni se e keni këtë drejt. E keni këtë drejt. Se ne po shohim situatat kudo. Po mu përjashtua pas një lloj motivi, 24 deputet, kjo është e tmerrshme. Kjo është e tmerrshme. Çdo qytetar, shumë miq nga gjithë vendet e ndryshme të botës ku jetojnë shqiptar, më kanë pyet. A ka mundësi me na thanë për çfarë i dënuar? Po, jam dënuar. Se nuk më kam et asi gjatë tjetër, vetëm karrika ime, kom marrë e kom qitë jashtë. Ky ishte dënimi, kjo ishte vërteta. Qfa djegje karriket kom ba e ndëruar kryetarë, vetëm ma thoni. Vetëm ma thoni. Por, kjo është vërteta juj, kjo është vërteta këti parlamentit. Kjo është vërteta që ju menoni, vetëm me forcën e unit. Ne du të vejmë në dhlun edhe du t'i bëjmë opozites ata që ne duam. Jo, ne jemi gati këtu për debat. Mosbinë civile, ashtë mosbinë civile do vazhdojnë për në vetë. Absolutisht po. Por ne këtu jemi për të marrë pjesë edhe për të thanë gjitha të vërtetat e këti buxhetit për qytetarë shqiptarë. Ku një kohë, sot, e thëm me binje, atje në qarë ku jam vetë. Ne vazhdojmë të përsekutojna edhe në këtë buxhet për vitin 2025. Me gjitha te, këtë do të themi kur të na vinë koha edhe kur të marrim fjallën. Por, që ose ju mendoni se ne do të na nëprit një fjallën, ju mendoni se ne do të na përsekutoni në atë formë, harojeni. Ne këtu jemi me votën e qytetarëve shqiptarë. Ne do vazhdojmë punën tonë, do vazhdojmë të themi fjallën tonë, do vazhdojmë të themi çdo gjë që janë të vërtetë dhe qytetarët shqiptar do të jenë ata si do të gjikojnë 2025-ën. Por absolutisht dini të binun. 2025-a nuk ka me ken ky formatim që e keni sot. Jo, të një të binun për këtë. Do të ndryshojnë gjërat. Shqiptarët nuk mund t'i lëni më në atë formë, me vunuan forma që i bani ju. Shqiptarët do zgjohen. Shqiptarët e kanë kuptuar të vërtetën. Shqiptarët e dinë shumë mirë se do të ndryshojnë këtë pushtet. Vetjak personal i një personit edhe disa obertarëve tina. Falënderit.